Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Gjestara ka qenë konkurente e festivalit Kënga Magjike në vitin 2019 me këngën Si me t'lon, por që u skualifikua pasi Jonida Maliqe e vlerësoj me buton të kuq. Në shkurt të vitit 2020, portalet zienin me tre këngën e Jonidës, Romeos dhe Gjejsaras. Gjejsara e konsideroi hakmare të Jonidës dhe aso kohë shpërtheu keqë ndaj këngëtares. Më thoshin disa mos i kenë ngacmuar Romeon Jonidës, po s'kam kohë unë të merrem, nuk kam bërë kur nga këto, se jam kështu goce, nuk e kuptova pse u kap personalisht me mua. Kam vite që këndoj në një nga lokalet më të mirë në Tiranë dhe pranë një ndër divave të Shqipërisë, Aurela Gaçe. Por aq kohë sa unë jam e përzgjedhur Aurela Gaçes, unë kam gjithë botën. Nëse ka një njerëz që i përulem, është Aurela Gaçe. Nëse ajo do të më jepte këtë verdikt, nuk do të isha mërzitur fare. Unë nuk fus miq, nuk jam tip lëpirës. Vetëm nga fakti që unë marr pjesë në një kompeticion, dua të vërtetoj ty që këtë pjesëmarrje kam timen dhe do ta marr me drejtsinë time. Nuk mund të vi të lëpijem të ty, se je juria. Unë nuk e kam bërë dhe personalisht nuk kalova, është shprehur Gjejsara në një emision.